Kur e pa këtë video të kreu të BDI-s, kryetari i komunës së Kumanovës, Maksim Dimitrievski, i bëri thirrje Ali Ahmetit të shkoje të këndoj edhe në shkollën teknike dhe tek gjimnazi Sami Frashëri në Kumanov, dhe tashë djendjen se ku mësojnë zënësit shqiptar. Jas go pokanovam gospodinot Ahmeti da dojde da zape evo tehničkoto učilište na albanski nastaven jazik vo paralelkite i da ge vidi uslovite vo koji što učat učeniците i vo tehničkite paralelki i vo gimnazijata Sami Frashëri i da go rešime problemot. Dimitrievski fajson pushtetin për mos gjithje në këti problemi. Si pas ti, ka munges vullneti, sepse po të kishte një gjë të tillë, dislokimi dhe objekti i ri për gjimnazin Sami Frashëri dhe për shkollën teknike paralelet në gjuhën Shqipe, do të ishte bërë moti ko. Do kolku saka do sega ke go reshe, eno ne saka, posledna godina pokaža inicijativnost, odredija sredstvo, no ne napravija projekt, sega opštinata go pravi projektot, ke go završi, ke go apliciramo i ke počneme so sistematsko rešavanje. Projektin nga Komuna e Kumanovës po e preta dhe Ministri Arsimit Jeton Shaqiri. Tha se mjetët për objektin janë darë dhe kur të arri projekti. Për 10 ditë brenda fatit ligjor, do të organizojmë procedurën për zgjedhjen e operatorit ekonomik për ndërtimin e shkollës. Deri më sot, Komuna e Kumanovës ka dorzu një miratim deri tek Ministri Arsimit për dedikim të pjesës në objektin i cili duhet ndërtuar dhe ka marrë përgjigje pozitive nga ana e ministrisë. Kam mbetur që të projektohet projekti përfundimtar, nuk është dorëzuar deri në momentin që flas. Shfrytëzoj mundësinë dhe rastin të bëj maksimumin qyteti Kumanovës, sepse për këtë vit janë parapar rreth 60 milion denar nga buxheti i Ministrisë së Arsimit për atë institucion, por gjithashtu dhe vitin tjetër janë parapar edhe 70 milion. Mbi 20 vite gjimnazi Sami Frashëri dhe shkolla teknike në Kumanov presin objekt të ri. E nxënësit e mjekësisë në mungesë të hapësirave mësojnë për baraka.